Kush do e mban mend prezantimin që Edi Rama i bëri drejtorit aktual të policisë Met Rumbullaku pas largimit të dhunshëm të Gledis Nanos që solli për plasjen me Shubat. Kryeministri foli për rastin e Ervis Martinaj duke i dhënë 100 ditë kohë drejtorit të ri për të zbardhur fatin e emrit të njohur që këtë verë zotroi median shqiptare pas lajmeve kontradiktore për fatin e tij. Pasi përfundoi afati 100 ditor, duket se ka nisur edhe koha e marrjes së masave. Gjasat janë që i pari që të ndëshkohet në ekipin e lartë policisë të jetë kreu i hetimit Tonin Vocaj, por gjithçka pritet të konkretizohet në një analizë që do të bëhet këto ditë në strukturat e policisë së shtetit, jo vetëm për afatin 100 ditor, por edhe për mbylljen e vitit. E pritet që në Ministrinë e Brendshme të bëhet një analizë përfundimtare, ku sipas gjasave të jetë prezente edhe kryeministri Edi Rama përveç ministrit të Brendshëm. Në pjesën e parë të takimit që do të jepet e hapur për mediat, pritet të përvijohet masa e fshesës. Megjithatë, në analizën e mbyllur gjëra do të thuhen edhe më fort, edhe më egër. Ndërkësh këto ditë pritet që mediat kryesore të bëjnë të ashtu quajturat zbulime apo ngacmime për të rihapur çështjen dhe hetimet që janë zhvilluar mbi zhdukjen e Martinajt. E ka shumë gjasë që kjo zhurmë bëhet për të mbyllur një lajm edhe më të bujshëm, siç mund të jetë një dosje VIP në SPAK për shembull. Në këtë atmosferë pritet flasë edhe kryeministri Rama që t'i kujtoi kreut policisë afatin 100 ditor që i ka dhënë këtë verë, afat që ka skaduar natyrisht me një zero të madhe me xhuf. Po kush do të vinë në kryet forcave të rendit, një i kohës së kolonelëve të Berishës apo i ri? Dilema është e madhe. Nga ana tjetër, bazuar në lëvizjen që bëri në kryet hetimit policor, nuk është çudit kthehet edhe bëm madh i Ardi Veliu, por nëse kjo ndodh mund të jetë një bumerang i madh për Edi Ramën. E nuk është çudit të ndodh pasi kryeministrit siç dihet i vyen më shumë zhurma se puna. I duhet një njerëz pa asht kurrizi që ta kthejë në një kurban, siç ka bërë mjaft me njerëzit e tij deri më tani. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.